votohet Albulena Haxhiu, ati shterën edhe mundësit e kompromis, mundësit për të arritur koalicione për shkak që e ka një pozicion të rëndësishëm shumë a pak për t'ja ofruar partive tjera politike. Prandaj, konsideroj që do të duhej, të paktën po t'isha unën prej aty që të dëgjonte zonin në një parti politike, e kisha votuar zonin Haxhiu, pastaj kisha shkuar me propozime nga partitë politike, qoftë me ekspert, qoftë me figura cilat janë të pranueshme nga gjitha partitë politike, për të dhënë një shembull të mirë qeverisë për 6 ose 10 muaj caktuar dhe pastaj të shkojmë në zgjedhje. Në këtë mënyrë, pra nëse shohim dhe nuk e njeh këtë rrugë, për shkak që edhe pra partitë e dyta dhe treta kanë mundësi për të krijuar institucione. Kanë mundësi, kanë rrugë, po flas në aspektin e kalkulimit politik dhe strategjik. Sepse në politik nuk është patjetër vetëm numri, duhet të kesh strategji, duhet të kesh organizim dhe marrëveshje politike. Dhe një gjë të tillë mundën të bëjnë partitë ish opozitare. Bajraktari, sa është fair që këto parti të bëhen bashkë? E dim që edhe në të kaluarën ka ndodhur një gjë e tillë, mirë po sa është fair që të bëhen bashkë gjitha edhe të mos e lënë që ai i pari i cili kishte më shumë vota nga qytetarët të mos e drejtoj qeverinë. Sistemi kushtetues, edhe kushtetuta, edhe aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, po duhet me i përmend shpesh, si ai vitit 2014, e me theks veçantë ai vitit 2020, që e materializojnë tutje, interpretojnë dhe i dhanë frymë dhe shpirt kushtetutës, e i dhanë mjaftueshëm hapësirë, mjaftueshëm mundësi, mjaftueshëm privilegje fituesit të zgjedhjeve, qoftë edhe atëherë kur është fitues relativ, siç është rasti konkret. Por, të qenurit fituesit zgjedhjeve, jo vetëm privilegje, por krahas privilegjeve, ke përgjegjësi, madje përgjegjësi edhe më shumë se sa privilegje. Edhe kjo nënkupton që duhet me materializuar vullnet të shprehur në zgjedhje, edhe duhet me reflektuar në raport me numrat. Duhet mos me harru faktin që nuk është situata si e vitit 2021, ka ndryshuar. Prandaj, konform ndryshimit të numrave, konform ndryshimit të rrethanave, duhet edhe me reflektu. Fakti që propozohet një kandidat, do të thonë, është krejtësisht normale, si ka marrë mjaftueshëm numrat, ka përfaqësues të subjekteve politike, cilët kanë shprehë gatishmërinë që me reflektuar në raport me një kandidat tjetër. Por kjo po shpërfaq mungesën e numrave për të kaluar hapin e radhës, i cili natyrisht që do të nënkuptonte fillim të rrjedhës së afateve, edhe për rrjedhoj, domethënë tentohen të gjenden lloj-lloj makinacionesh për ta bllokuar. Tashmë kemi situatën kur për dallim prej 9 seancave, 8-9 sa ishin më përpara, në 2-3 seancat e fundit kemi bllokimin në një stad tjetër të procedurës, e atë kërkohet ose insistohet me u ndryshuar rregullat e lojës gjatë procesit. Po të bëj komisioni për votim fshat. Çdo herë kur rregullat e operimit, rregullat e lojës ndryshohen gjatë procesit, ajo nuk është Po aty nuk përshkruan, pra ka një zbrasti, zoti Bajraktari, aty nuk përshkruan që nuk duhet ndryshohen rregullat e lojës. E para, kryesuesi teknik, që në këtë rast është zoti Dehari, e ka për obligim me materializu tutje një proces në cilin është marrë vendim, edhe është veprimi i fundit i kryetarit të legjislaturës paraprake së bashku me përfaqësuesit e subjekteve politike. Ato kanë marrë vendim, ato janë marrë vesh për me ecë tutje me këtë proces. Sikur ato të vendosej që do të votohej me mënyrë të fshehur, pavarësisht që në bindjen nuk është demokratike, sepse zgjedhet njëra prej funksioneve, 2-3 funksioneve më të rëndësishme të vendit, dhe në këtë drejtim nuk është praktik 8 legjislaturat e më përparme, çdo herë është zgjedh kryetari i Kuvendit me procedurë të hapur votimi, pavarësisht faktit që ndeni 51